Me se që kam mjaftushëm tema, që mund të arzojnë njëre përgjithmon propagandën e fliqë. Qasja është e gabume. Që po e bojnë, edhe kolegë temi këtu dhe gjithë qimë. Qasja është e gabume. Okej, pyetjen e ka bërë konkrete Rama, dhe shëllon ti përgjithës ti, Viktor, se ke patur kohë. Po tri projekte jam i. Së ju nuk flasën e për projektet dhe vendosis. Jo, jo, po ti së vendosis. Letë se ti nuk je kryeministër. Jo, jo, unë e po, ne ka bërë dhe me analizu situatën që shështë. Po, në analizu Viktor që ka bërë punë mirë. Tri, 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 me raport të korupcioni, se kërejt ministra që vinë aty e kanë fokusit... Të më shtru rrugë e kanë arë korupcioni, pa edhim arë sa korupcion ka këtë qeverisë, a edhim... Shaparja vjedhë në autostrada e thënë shkoqur... A edhim, këtu të na pak shtirë me shku dikush në burë, kur t'i bënë gjëratu pare, por me gjitha këtë... A edhim që kim burë njerës, kim hetime ministra, zonës ministra të në këtë... Që nuk e ka prioritet shtrimin e asfaltit, për ka prioritet për shambull blerin e armatimin, investimin në mbrojtje, për shambull e ka shtëpive të shqiptarëve në veri, që jo për mua është prioriteti më i madh i kësaj qeverie. Lutem Vidal, ma bëni pyetjen në dëgjëm tash, se nuk po mundi me bërë përgjigje. Nuk këtu përgjigje pyetje. Pyetja konkrete, këtu përgjigje. Ata pas përgjigjem. Tash çështja e tyre. Po ne nuk po vlap. Ha mi tri projekte që hajde. Për mua si Fatime është shumë më e rëndësishme. Personalisht për mua është shumë më e rëndësishme si qytetare këtij vendi investimi në mbrojtje. Për shembull, blerja e armatimit për 3 vjet 200 milion, për mua është shumë më e rëndësishme. O jo, është projekt afado i mbrojtjes, sepse ti nuk mund ta një jetën me kërku lëmushën dhe tjerë me të mbrojt. Për mu si qytetare këti vendit, siguria është në ratë parë, pas ta vjen mirqenja. Edhe pse mirqenja është diska që do mabaqurin shdo dit, po pas sigurin pas mirqenja. Do me thonë, e para punës, për 20 vjetë kam blit 3 milion armatim qeverit e kalume, për 3 vjetë zotriu i kam blit 200 milion. Nëse këtu nuk do këtë projekt i rëndësishëm, për mu është projekt i rëndësishëm. Pas ta e kalujem si emigrant në venin e vetë, ka njëtuar në mizeri, kërkosh për qeverive që ka interesu për mirqenjen e ty. Ka fillu ndërtimi i shtëpive në veri, ka fillu këthimi qytetarë në atje, në pronat e veta, nëse na kemi njëtu këtu në shtëpi të unë, a rehan, a ka njëtu në gjendë të smjerushme. Rama po e fokuson, po e fokuson pyetjet e korekte zhvillimore. Qka je ma mirë tash se që e konë para 4 vjetë, am të regon? Për shambull, vetëm Ministria Shëndecis investimet maramente të 3 vjetë kanë qenë. A jetën ma mirë sot para 4 vjetëve, Fatime? Po, sukseset e qeverisë është e drejtë e jotja me pas pikpamje, a përdin që shë veç zi. Po, jo, s'po shë veç zi, unë po bëjt pytje. Veç në se kalon ka qendra klinike universitari, ki me po ndryshimin aty. Ki me po thu, siguri, shëndecine edhe verion. Edhe verion. Ok, buzhash, bre, nuk është ba, dishka është të thonë Fatimja. Me vitën mandati tjetër, për shambull. Si përse mi blejt që tu kamerat matë mira, ti që tonë politiku, po më smukon ti moderator. Është një qasje... Më kosh kriteri infrastruktura, Fatime, ti edhe. Është një gabume... Mos është të sosh kriteri. Asfalti nuk është vile. Jo, është të tërsen. Ndërhyrje Buzhalla për Rama. Ja, është një qasje të kriteri. Përgjësia në Buzhalla. Dhe kretë Rama. Kujdesin dhe pacientve... E gabume që kanë lidhje me pacientët. Ta dëgjojmë Buzhallës. Çka propagandë që bën Albin Kurti, ka vetë aparatë në infuzion. E deri sot, dhe më thonë, edhe sot ishte e njëjta narrativ edhe në kuvend, edhe këtu në studio, edhe gjithkun. Ka një që e narrativ në kuvend, në kuvend dhe studio për duke dhe njëjt? E njëjt. Ka një ekspanzion, një qasje, e kam përshonin për